Në ditën e parë të fillimit zyrtar të fushatës elektorale, apeli i Shteteve të Bashkuara është fokusuar tek çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke u referuar deklaratës së kryeministrit Sali Berisha për mbledhjen e parlamentit ditën e hënë. Ambasadori amerikan në Tiranë Aleksandër Arvizu ka deklaruar se përveç votimit të tre ligjeve që nevojiten për marrjen e statusit të vendit kandidat, seanca duhet shfrytzuar nga palët për të zgjidhur situatën në Kqz. Sot është dita e parë e fushatës, por me sa duket ajo ka nisur. Kemi qenë shumë të qartë për pozicionimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zgjedhjet dhe Kqz-n. Kam dëgjuar se do të zhvillohet një seancë në parlament të hënën, kështu që është një mundësi e mirë qoftë për tre ligjet dhe konstituimin e Kqz-s, dhe shpresoj që palët të përfitojnë nga kjo mundësi. Deklarata e ambasadorit amerikan u dha pas një takimi me kreun e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, ku diskutuan problemet me të cilat përballet ky institucion.